Një i ri me shumë pasuri. Mateo 19, 16 deri në 30. Dhe ja, u afrua dikush te Jezusi dhe e pyeti: Mësuesi mirë, çfarë të mira duhet të bëj që të kem jetë të përjetshme? Dhe Jezusi u përgjigj: Pse më pyet për të mirën? Askush nuk është i mirë, përveç se një të vetmi, Perëndis. Por në qoftë se do të hysh në jetë të përjetshme, mbaj urdhërimet. Ai u përgjigj përsëri: Cilat urdhërime? Atëherë Jezusi i tha: Mos vrit, mos shkel kurorën, mos vidh, mos bëj dëshmi të reme, ndero atin tënd dhe nënën tënde. Duaje të afërmin tënd si veten tënde. I riu i tha: Të gjitha këto i kam ruajtur që nga rinia ime, por çfarë më mungon ende? Jezusi i tha: Nëse do të jesh i përsosur, shko, shit çfarë të kesh dhe jepu atë të varfërve. Atëherë do të kesh një thesar në qiell, dhe eja të mëndiq. Por i riu, kur i dëgjoi fjalët e Jezusit, i ku i trishtuar, sepse kishte pasuri të madhe. Atëherë, Jezusi u tha dishepujve të vetë: Në të vërtet, po ju them, se një i pasur, me vështirësi do të hyjë në mbretërinë e qiejve. Dhe po ju apërsëris: Është më lehtë të kaloj deveja për mes vrimës së gjyqtarës, si sa i pasuri të hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Kur dishepujt e dëgjuan këtë, u habitën shumë dhe thanë: Atëherë, kush varë mund të shpëtohet? Dhe Jezusi, duke i vështruar dishepujt e vet, tha: Për njerëzit, kjo është e pamundur, por për Perëndin, gjithçka është e mundur. Atëherë, Pietri u përgjigj duke thënë: Ja, ne i lam të gjitha dhe të ndoqëm, çfarë do të bëhet me ne? Jezusi u tha atyre: Në të vërtet po ju them, në krijimin e ri, kur biri njeriu të ulet në fronin e lavdisë vet, edhe ju që më keni ndjekur, do të uleni mbi 12 frone për të gjykuar 12 fiset e Izraelit. Dhe kushto që kalon shtëpi, ose vëllezër, ose motra, ose atë, ose nën, ose grua, ose bi, ose ara për emrin tim, do të marrë 100 fish herë më shumë dhe do të trashëgojë jetë të përjetshme. Por, shumë të parë do të jenë të fundit, dhe shumë të fundit do të jenë të parët.